Përshëndetje krejtëve, ç'kjo është epizoda 100 e emisionit tonë edhe te. Sot është dita por, unë s'kam po ajgore, po kam ju përgjigj disa pyetjeve që na kemi menuar që janë ashta dhe ju interesojnë një ditë, ashta dhe ju interesojnë eq. Mirë po, kemi ju përgjigj disa pyetje që shpresojmë do të shruajnë sa do pak kuresh në rrëth neve. Unë edhe te, si emision e ka njësë, me një ide, mas fori, në fakt ideja o kon e vjatë, nështë jo e vjatë për e huazunë, se e këna morë prej Between the Ferns dhe Zag Galifianakis, është edhe një Josh vs. the Internet, pa e ka njësë pak ma huë se na. Ideja o kon me bu një emision, i cili nuk u kon shumira aqën për me këqyrë, nështë edhe ka tinglu krenç. Unë personalisht jam shumë arak me qyrë televizor dhe pej fëmi o kënë aktivitet jemi preferuar po me konsumu video për bojtje tonë kuhën. Ka ndodhë këmë nejtë 5-6 ure pa të këqyrë filma e zati mërë kërëm kënë fëmi, po dhe gjatë kohës e jam rritë këqyrë filma shra. Të e po me kohë që shë ka njës me evolu media në Kosovë dhe ka njës me bojë emisionit cilat ose ka këqyrë më shtinë gjuna ose ka këqyrë me moralizu, dhe të në kohën e në kohën emisionet dhe njëjta e më përcil, jashtë aty në zhvillime politike të reja, kur nuk ka pos njëherë një emision, nuk kom po onë të pak, të nëmë se kom pos shumë qef me po një emisionet cili i ka përbohë ma shta njerës me dëvej pra aty në që i kam bo publikesht. Between the Ferns, se kom shyrë 2019, mu se kam bohë shabër, 2018 në për e rëtë por, që atër edhe kërë ja ka njës me foqë, me kullën fresh, edhe kom thonë një herë njëtë do me pas një si emisioni. Normal nuk kom arrit kur me për unë nashta nivelin e që shëban zek, mirë po besoj që kom arrit me për unë me një nivel ku s'ka menu kërku që ka me orë, tu e di që na e nashë është një pak ma e mbyllun edhe nashta nuk i shkon shumë problem me i bo njerës me pranu me orë me bo një si interviste. Zërë, kurse kanë ditë në fillim se qëka i nga të bo bashkë, njerës ka normaleta, vete se kanë thonë këka një emision, këka një dykarika, se sezona porë kom një dykarika plastikës, edhe një por pjerë dhe për masë, edhe kom epizodi i porë me rëndë gjinu, si nuk kom hera e porë kërë në këmë dollë para një kamerës, për me vejt i këndi qka. So, u kom zërë, u kom 5 epizodat e porë nuk u kom zërë me bilë njerës, dhe e risa u kuptu pak se qka pi pysëm, pas e i neganism më bo pak ma shtirë. Mirë po, do të me logaritë që ta është media në Kosovë ka shumë, e ona po të ndurja me koni media, mirë po, ka qa shumë ofertë për me konë prezent para kamerës, dhe me na emision, me dhona intervjit, që njerëzë dhe më nuk po vjenit, nuk po ju vjenit interesant. Ta është për me bo një kralasem, unë në vitin 2017, në fakultetës e më konë, pa ta punu me qeni në falë biznesi, ka posem rrim pazori, edhe di së so shtirë u konë, me mri me shku deri te emisioni mëngjesin nga Kosova. Edhe di sa shumë njerëz kanë bërë çfarë, do kom kogja ekskluzive me dalë televizor. Të llogaritme sot mësh me dalë televizor për sa më pa lidhje që ke bë, bile bile që kanë nisur të intervista shesh, nuk i nevojë me shkuazi të televizionit hiç, se dy vjet televizionit të ti, edhe të nën shesh të bëjt në sal. Ta so shtir, po ai dai që na do sa nuk i diskutojnë pyetjet me mysafir. Edhe është shumë problematike që kjo, për shkak që njerëz nuk e dinë edhe pak shka pipret. Mirë po, që ka këmë zbuluone, është që me bo me ju përshtatë pak njerëz dhe me orarët e ty në që ka punët, ose me dollë me pini kofë ma herët me talë, mi ka zu që nuk jem bashkë gjallë i keqë dhe bashkë arogantë dhe cine që shumë dukë një misjen. Binë nërmalet, kosh njerëz që në i këmë thirë, nësë që përmenë e emnin, për është këtë gjerënsishëm, se a i përsen, shtetë. Së përka dhe për kënjëm të futë, jem të futë për Albin Kurti. Ka në ashta përmi 30 ftesa që ju kam bo, Vlau Kënjusës që ju kam bo në ashta përmi 20 ftesa, Lidri Gullu që ju kam bo gjithë ftesa. Nuk është që në ashta zërë në orë, për në ashta nuk kanë kohë edhe është të ke fundi që është e ty në nuk kam që e dhona, po jo. Pyqit nuk përgatë. Në sezon të porë, në sezon 2 këmë përgatit pyetje. Këmë përgatit pyetje se nuk jëmë kone sigur për vetën temë. Ma sporja, po dime e
me odhej që misionin, ka pasur mision për shembull, shëndeti e kena, shëndeti është ideali që i udhëheq kamerat, dhe pa ka shumë gjysore e misionit, a i ma thët një fjallë që thët, e kopi stres, e kopi stres, kër dole me pika një cigare jashtë. O da është një përgatit pyqët se ka pasur në misionit kër veqim këqit, edhe s'kom ditë më shka me thonë. Për që ato, jo më konë një gjithmonë ma i sigur me pas një letër për mas, me pas një letër për para. Mirë po që ka shohi njerën të kamera është edhe dhe kena një tabel për mas, bordë, ku i shkruina dhe tema. E që është moment i parë kur edhe mësafiri i shep pyqët. Që zona tretë është ku në kom fitu një farë vetëbesime, me dalë me bo muhabet, me kom dush para kamerës edhe kom pa probleme me bo një muhabet që onë menoj që është i mirë, në e di që shumë njerës nuk menoj që është i mirë. Pa në një farë përgatitje, normal me ato para përgatitit, para emisionit me ime, lexu për të dhe personazhe, kush janë që kam bo që kam punu. Për ata që nuk e di që nga të folë, është një epizod në sezonën e parë, ku Musafir është Shëngyli Smojni, aktorja e njëvën. Edhe është një skena aty ku Shëngyli e aktrën qaq mire, cila me Shëngyli nuk onë fakt epizod paka shumë i para përgatitun, aso e këmë tregu që a këna me folë, jo që shkëm i thonë senët, po që ka këna me folë. Onë e shë Shëngyli si një aktore shumë të mira dhe performanca e sojnë në emisionet të nuk onë. Jo flak, po super flak. Në fakt, do këtë qa që vërtet që kjo pyti më ka bu, në ashtë më mbohet spoku dyher një avë, pe njerëzë që i shë për i rëpor, veti nga konë me Shëngyli për i me. Nuk u konë për i me, po konë në realizu në shumë mirë, jo pe janë sen, pe janë Shëngylit, për ndry shone, me nëjë që nuk e ka kërkush gabim, kërë më thunë që është moderator shumë i lëdhë, so nuk jam moderator, unë jam ekonomist me profesion, mirë po dashnija edhe që i fjem edhe pasioni është që kjem pa. Shkjo, far, emision është ka është. A, pasoj? Okej, okay, që është komenti, kritika me modhe që e marrë është pëse s'pilen Musafir me që u fjallë dhe në fund, ka Musafir që nuk e meritu i milion me që u fjallë dhe në fund, se ka një njësit dhe me moralizu edhe me moralizimi është sani që në rrej ma shumë ti. Unë e këm ishtë një parë së regullimi ku nuk më nësh me mojtë vë mendin. Me një sen caktu unë për një kod gjatë, unë besoj që këm kod gjatë shprejon që ato. Unë edhe në zyre dhe në studio me ekipën kur jena, këna shumë probleme mojtë një mledhe, sepse mojtë me kalun në për 15 sene, për 5 minuta në edhe e di që njerës t'i irritan, edhe e di që nuk i lenë me që u fjallën dhe rinë fund, e kur që nuk i irritan Musafirin, edhe këta që ndë i gjithu emisionin, sa i irritan ata që ndë i qënë televizor, edhe në televizor, në YouTube, së në televizor si e nashu që rëzutit. Unë kom shumë qef më nalë mingu njerës dhe rinë fund, edhe unë gjatë kohës që realizojnë a emisionin dhe Musafirin, më mdojë që i presë shumë për më smjau nalë fjallën, edhe i lenë me full kogjës i shumë i që u fjallit. Mirë, po kur nalëm e këqyrë montaj kur t'hina dhe nalëm e këqyrë emisionin e shëtë që unë gjithë 10-15 sekunda këmë diqka me thonë. Këto a ku posë të njetën, edhe është tjesh diqka që së mujmë mononë me kontrolu, mirë po halon nuk më arrit me master mi dojë për një. Se nuk e bojnë anë i skenë që shdo ak... Unë që këmë qefë shumë me... Unë asë nuk të bjashta skenës, se skenën se këna botë mirë me qëllim për fillim, po unë asë nuk është që të ndaj më veshë, se më dogë nëjë mirë shumë mi mirë anaj, se në vëqenë se nuk është që këmë nëjë parë bekimit ma për izvodin po me fizike. Mirë po... Me pas bo skenën e mirë, mua beti shkonë shumë i lirë. Se që ma mirë skena e lirë, mua bejtë në vëzej që është një mirë, në këtu në vëzej në turin këna arrinë një thonë të sene, në e këna vej Davina Zëqirin që është do martu me tatuja, në e këna bu shpenda metin mirë o fyllit, di ma në bashin nga vej pëse më vejshën si fjamur, muziku me atë fatkecine edhe, më ja këna përmen e këna vej, gjithashtu dhe vlau tina Getinjës, në e këna posem si kreshën, ku këna thonë që në ka orë një letrar. Do me thonë dheri se të kina posë në Gullën Fresh në 97 Musafir edhe qysh ka ndodhë me orë 97 Musafirëm në halon në këj kuptoj se për ima është i pa besushme
herat e para kur ka dalë emisioni, kit kam thonë që çka s'kam zgjuar as 2 muaj. Mirë, çka ka zgjuar tash në vitin e tretë e kry. Edhe ashtu na shkoi kogja mirë, kena arritur me bëni fal audiencë të unë njerëz u pëlqen. Çka më nëse ja gjën dy arritëm më vaja që na më bë, çka më bëri më bëto është atë vitë ajo kur ka ardhur. O, njëherë, më unë ishë presidente e Kosovës në Kolicë dhe me dhonë një intervjist për një djohë që s'te me bo intervjista është ko që punë e modhe, po kjo ti është të tregojnë se me sa ma shumë zelë, se me sa shumë zelë e bojnë a punën tonë, edhe dytë anë shkojnë a posë një nërgoshin, i cili është, dikush është të fujë që ati jashtë për s'kogojnë, e kena posë një nërgoshin, një nërgoshin është ndjohën për mua, për mendimin tim është një pinjazë më të zot Kosovë. Një aftësi veçantë që kori në uri është që është në karrucë. Edhe nuk mund me ecë. Këtu të na ka dashur me lu futboll, po ai është problemi i tij, na no, se ka ndi çysh do mja bë, po ka dashur me provu. Që të dyja janë diçka që unë jam jashtëzakonisht krenar që kena arritur me bë. Kena ma provu me bë humorzi. Prap mirë, po duhet edhe me gjetë njëri. Që ta nuk kam përgjigje, kur nuk e kam kuptu pëse kena pasë në shtë mundësi. Nuk është që nga kanë thirë, se s'na kanë thirë, kërkush me dojnë televizora, bete neve, se që e kena bona nomin për me shku me dojnë televizora i konë, mirë po besoj që më pas interesu kena mujtë me imin e televizion me marrë një të kutë caktune, mirë po në qka besoj është që kena veprojmë është që gjithë sen që përdojnë Kullën Fresh Magazin, është me prënsi të Kullën Fresh Magazin, që kjo është një mënyrë që na e kena po që kena me mujtë me nejnë tregë sa ma shumë. Epizodat tona e sponsorat ton, që i bjen edhe parët që vinjën tona, të cilat në mundësojnë tani me u zhvillu prap. Na sënë Kullën Fresh numërojnë 15 vetë, që të përnojmë, pëse shumë njerëz menojnë që jena veç një ose dë, dhe në një ekip kogje e mire, kena një studio kogje të mirë. Nësot kena arrit me koni full production company, na jemi në gjitha rrjetet sociale, kemi platformat, jemi me website. E di që do këtë kogja e vogël, mirë po Kullën Fresh sot është një institucion i cili ashtë a faktor sasht, po me dojnë, me postu në isen, mundet me level të fill. Pore, pak, ju pak, mirë fitojnë api Kullën, pej vjurën edhe te, jena 5 veta me rruga. Unë e këm fitu poqën temë për shpirtërore, se do njerës këm deshë për vetë të sene, kështu në kam herë dhe me që qavëtojnë, edhe e këm plëcu vetën me që ato. Qa këm fitu është që e këm plëcu një ondër temën, në fakt ondër emë që të konë me dhonë lojme. Shumë këm posë qafë gjithë për dhonë lojme dhe në RTK. Specifikisht në RTK këm posë qafë me dhonë lojme, se kërëm konë fmi o konë një sen shumë i këqërt, edhe kërë kam full lojme. Në është apë e autoritetit babës, i cili ka posë qef mingu, dhe gjithë kom posë qef më konë qajnjeri që ka desh mingu boba jenë. Po kërë së se arëti, fërqëto kom desh të dojnë mi dhe lojmet. Qaj e kërë i dëshirë, lojmet së këmë rikë kërë mi dhe, se nuk jem person shumë stabil për mi dhe mikrofonin, në qitë lajrë të kërë 7 gjithë, se një një që një vejta të në qyrë, bëjnë një shkretu në isen. Mirë po, kom arrit. A di s'lo ma e mirën, ka njerë kur që ta shëngëm rejtë vetin, ma si jem po të rigatë kur t'hinjë me naj kofës, naj kënd, nëse pa hirim një edhe kush, i shkëm buza gasë. E që e ndjenjë shumë e furtë. Ka ndohë dhe njëherë, mësë më shfarë që një epizod. Ka qenë Musafir një ministër. Me cilin a jemi morë vesh, se qakim e borë. O kanë pumat e humorizi. Mi kemi pas përgat një të sene këtë gjatë mira. Mirë po, kur më kemi nëjë faj personit i cili nuk ka dash më shfaq epizoda. Sepse unë besoj që në momentin që kishtë dalë e epizod, ne isë rritikur që ishtë dash në ndërheqe ose këshëltar për median që atë ministri ose në ashtë atë ministri vetë. Për shka që u kom, di shka që unë besoj jo që i kishë po me reagu njerës në për komentin, Instagram, Facebook, përse që dhe organizatat ku janë ashtat ambasota, ishtë dorë më qumë kam për më na i fshikë.
unë nuk kum pas kur farë dyshimja me shfaq, a mës me shfaq, kum dojë që të mund me shfaq. Mirë për nonë, nuk kum po një premtime dhe akum dojnë fjallën në ti personit që nuk kam me po, sepse sa dhe që unë kam qef, me shti vetin luga, kërkush nuk ma ku bërsh mu, me orë në misjen temin mu djek me mu, ashtë si kur kjo puna, kur njerës thujnë pse po ingunë si nga zetort, ose që ajtë spele shprejen e lirë, normal shprejen e lirë është e drejt e jotja, mirë poshtë edhe e drejt e atina. Dhe thy ligjën s'pa thamë, po, me ndonë në ta. Njën, po, kjo ka pak rëndësi, qaj o kone vetë një herë, nuk besej që kam bëshfash në herë, na këna me bo që atësem, këna me arrit me bo, këna me bo, për dikën tjetër, se se lojna vaj bo, mirë po kur t'i vjen kua. Unë gjithë fund sezonës tamë se bëjmo. Që 3 vjetë të sezonë e porë këmë tonë se bëjmo, dhe 2 nuk tonë se bëjmo. Edhe si vjetë këmë premtu që nuk e bëjmo, mirë po që sa shkane të orë fundi, të 23 epizode e bënë si vjetë. Mu po shkën të mu bo qefi për me vazhdu me bo dhe vitin e arshëm, është jarë zakonirë stresuse me bo. Prumë dikane dhe mja për plasë ftyrës. Ketë veprimet e vejta që i ka bo të kalunën. Qef kam, mirë po ta këshyrum. Nashta, edhe bojna në diçka tjetë. Nashta e bojna në serial. Një avet epizoda në miniseri në Netflix me shku. E, kemi një kusht, ty dush me posë spoku një profesion. Me dit njerës për çka je ose famshme. Edhe nuk mina më të pos, në këna pos mundësimi pos njërës në emision cilë t'ju në kënë viral në moment, edhe më na orë, mirë po me ta ishtë dosht me vetë, qëfar pijama në kohë babajtë, ose nëjë si pyjtje palidit t'i shka, se sen cilin une refuzoj me bo, se besoj që jëmë maj mirë se qaqë, maj zoti se qaqë, për ndryshe në mrena intervistës, mundi me po që dhe sen, qka së mundi me po në 100 epizode në kullën fresh është të e pyjt dikan për punë private. Punë që nuk kanë të bajt me neve, përveç një momentit, me muzikun. Me muzikun të në shtivet me person të dikun thonë një do me gru. Kjo është për shkak që unë jëmë rrit me muzikun, në akon me një klasë për klasë sport, dhe në rrit ofër një maholës. Arsyeja vetëm se ku mboqë atë senë është që ku menu që kur del epizod atë një njerës kanë me thonë që vetë pse e ka shak i karu edhe sonë që ja ku më posë bërë që kërkujna me bërë atë senë sonë e di vetën tepë dhe di veprimet e mija edhe me nëjë që e moj këgja një farë integriteti në emisionin tepë, mërë nga me konë këgja ferë si e mas njerë se unë në emision të amin gjëllë qësë vetën të mirë, mirë po është emision hajgore po të mëziku e ku mboqë atë senë ku mdojnë për vetës veç për me menu njerë që po i moj onë dikujna. Për ndryshe, gjithmoni vesim njerës për punë dhe veta, kur nuk i kemi pyjt njerës për diçka që i kena njëna e të najkosh, krej që ka i pyjtë së më shakam fojnë në televizor. Ta është ti, kërë ngucë ma shumë, kërë ngucë ma pak, nëse e bëli ti kanë të eventar më të ngucë, se ti pagu është për porë këtuna, normal. Nëse pagu është për porë këtuna, ti për merë porë dojnë, atë nam me po pak hajkore me ti nuk o, gojle. Për e njerë që ka një provizion pak ma të veçante dhe që janë ma pak një shumë kësu, më në më mimoj pak ma me pyty ma të mirë, adhë pëse me ata shumë shpesh arrisëm me bo për lëpë në shafë. Fajmë lirë, krejtëve që patët njerë, ma më nëngu, që kjo është historia jonë edhe onë edhe te, që kjo është mënyra që shna punojna, për shpresojmë që nuk kemi e thonë diçka që si jemi, për përse që kemi nejtë këgja ferndaj audiencës, fajmë lirë të krejtë që na për cjallin, dhe po lëra, po vjen një vëtho, po pa në subscribe pa në kanalin e Kullën Freshit, subscribe sepse më përna vyn, subscribe-erat, se po fitojna për YouTube-ës e sa ma shumë që fitojna po ko qërë njëri me shumë dejtën e jartë, po jo, po bëjnë e gore, po këna qërë një kamera matë mirë, po me posë një venë matë mirë, studi matë mirë, opë që nuk kena keqë, a vdëdo, si mu si ja bëjsh nuk bëhët nami, mirë po, nëse dëmë, bënja. Falënderit shumë, edhe shimi javën e arshme, me këndë që i vjerë Musaferë.